Ermal Beqiri tashmë është Karte Diegu. Nga momenti që ati i doli një urdhër arresti këtu, dhe kur ka dalë një urdhër arresti këtu, mos haro që janë të implikuar disa njerëz të mirë, domethënë të njohur fare mirë nga publiku, të njohur edhe natyrisht nga mediat ndërkombëtare, nga vetë organet e legjislatimit, si që thamë është Karte Diegu. Atëherë çfarë të bëjmë me të? Ta përdorim, sepse ai s'ka nga jam ban. Po t'ja kërkosh ai tan 90 gradë. Kush po e përdor? Francezët. Francezët. Sigurisht. Me kë? Me Ramën, Rama po e përdor apo do të rrotojë Ramën? Është lojë e përbashkët. E përbashkët. Atëherë Franca si ka dorëzuar Ramën domethënë? Franca Ramën e ka qenin e vet. Po mirë që e ka dhe ka pas ose e ka. Po s'është duke dorëzuar thua se mund të jetë i dëmshëm për këtë qeni që po i shpumbi si gjë buqet aty brenda. Shiko këtu. Nuk ka asnjë çudi që një ditë të bukur Pati ka pse u kthye kështu. Vojdi Rama, i kam dhe. I erdhi çudi, kaloni. Jo. Nuk ka asnjë çudi që në momentin që do gjejnë një zagar më të fortë se ky, pra deri tani ti e sheh që se kanë dorëzuar. Deri tani nuk e kanë dorëzuar. Pra, për kartën e Diego, Ermal Beqiri po e përdor Franca. E përdor edhe për një arsye tjetër. Po, për çfarë? Ti mban mend sa herë kam akuzuar unë Francën për veprimtari subversive në Shqipëri, për përdorim të spionazhit në shkallë të gjatë? Veprimi i Ermal Beqirit është e kundërta e asaj që pretendoj unë. Që do thotë? Që do thotë që francezët kërkojnë t'i hedhin që i syve botës, duke pretenduar se nuk jemi ne që bëjmë spionazh kundër shqiptarëve, po janë shqiptarët që bëjnë spionazh kundër nesh. Ja dhe prova. Me avion privat, me aparate fotografimi, GPS, ramse të thash, e kupton ti? Dhe ja ku e kemi këtë, edhe IT. Do në super specialist. Dhe ja ku e kemi njëri, ja ku e keni provën, që ne po e mbrojmë Shqipërinë, ndërsa ata maskarejnë po na sulmojnë, po na marrin sekretet. Që edhe si kur ti marrin Shqipëria të tëra ato sekrete atje, me nder të shkoj të fshi bythën, sepse Shqipëria për 100 vjet nuk bën dot një qendral berthamore. E kuptove? Jo që s'ka që duhet. Do ta ekstradojnë ata te Ermal Beqirin si është? Tani, pasi t'ja ken shplar kokën mirë, t'ja ken larë me gëlqere, trut, të mos i ketë mbetur as një fije rrudh në tru dhe as një grinc gri, t'jetë zbardhur truri komplet, do t'na i bjen këtu. Pra, edhe këta atje, kështu janë të përdorin të flakin rrugë, domethënë? Po, s'diskutohet. Nuk do ta marrin mbrojtje atë. Ka të marrin mbrojtje. Ermalin, çfarë ta marrin mbrojtje? Gjenov, çu shqiptar. Po pse ta marrin mbrojtje ata? Shiko këtu. Ore, po si ka mundsi gjë të pasurinë të kishte te kështjellë, jo vil, po ishte kështjellë. Ai ishte kështjellë, pa te kështjellën. Ku është kështjella e tij është ajo? E një? Po e di unë. Shiko këtu, dëgjoj këtu, më dëgjojnë që këtu. Ermal Beqiri, të paktën sipas dokumentacionit, çfarë rrjedh, ka bler një kështjellë 2.6 milion euro. Po pse mendon se dona 2.6 milion euro? Ajo mund të bëjë edhe një kokër leku, vetëm një.